pa hapjen e gjithë arkivave të komunizmit. Mbështet iniciativën për hapjen e dosjeve të ish bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit, por gjithçka duhet kryer në respekt të përcaktimeve kushtetuese. Kështu u shpreh kryetari i kuvendit Ilir Meta në një prononcim për mediat, duke shtuar se çdo proces që do të shërbente transparencës është i mirëpritur. Unë jam dakord për një hapje për transparencë pasi diskutim, duke mos cënuar parimet kushtetuese, të cilat njëkohësisht janë shumë të rëndësishme, pasi dimë problemet që kanë ndodhur në të kaluarën me ligjin për ilustracionin. Kështu që çdo hapje do të ishte pozitive për të shërbyer transparencës në raport me opinionin publik për gjithë ato raste ku nuk cënohet siguria kombëtare. Protestën e organizuar nga opozita, kryeparlamentari i konsideroi si një të drejtë që i garantohet qytetarëve shqiptar, por Meta nuk komentoi nëse kjo ishte protesta më e madhe e organizuar ndonjëherë nga një forcë politike. Mos më kërkoni mua të bëjmë pjesë kontradiktave midis zotit Basha dhe zotit Berisha mbi numrin e pjesëmarrësve, nëse ishin 200.000 apo 250.000. Së dyti, çdo manifestim demokratik është i mirëpritur dhe është tregues i demokracisë që funksionon në vendin tonë dhe i drejtës qytetarëve për të shprehur lirisht pikpamjet e tyre politike apo edhe pak nëjësit sociale. Këto deklarata kryetari i kuvendit i bëri pas takimit me homologun turk Cemil Çiçek, me të cilin dau mendimin se marrëdhëniet mes dy vendeve janë shumë të mira. Meta dhe Çiçek theksuan nevojën për bashkëpunimin dypalësh për sigurinë dhe paqen në rajon.